Shërbimi i psikologut për herë të parë ofrohet edhe në qendrat shëndetësore. 50 poliklinika ka nisur dhënjen e këtij shërbimi për të gjithë grup moshat, duke filluar nga të rinjtë adoleshentët, por edhe moshat e treta. Davis Visari, psikologi punësuar prej një muaji në qendrën shëndetësore numër 6 në Tiranë, thotë se ka me mira pacient që duhet i vizitoj. Unë kam për shumë 6500 deri 15000 pacient që duhet me i pa. Ne jemi shumë mrapa në zhvillimin e psikologjisë në Shqipëri. E përshëndes ministrin që e ka fotë si shërbim për qendrat shëndetësore, po duhet bëhë shumë punë për të zhvillu më tepër elementet e psikologjisë ndihmuese dhe zhvilluese. Shqiptarët po hasin probleme të shumta të shëndetit mendor pas pandemisë, por që kanë edhe shkaqe të tjera sociale. Evidentimi i këtyre rasteve dhe referimi nga mjeku i familjes tek psikologu do të bëjë të mundur që rastet të trajtohen në kohë për të mos lejuar agravimin. Covidi i kalon pjesën më të madhe të njerëzve me pasoja mendore. Ne jemi në fazën që njerëzit janë shumë të drobitur nga 3 vjet e gjysmë vujtje edhe stres dhe po shfaqet neuroza e përgjithshme në çdo lloj elementi që element kryesor ka agresivitetin momental. Psikologët e vënë theksin edhe tek mungesa e kulturës të kërkuarit ndihmë tek specialistët. Në jo pak raste, pacientët përdorin edhe medikamente pa rekomandim. Problemi më i madh që Shqipëria nuk e din ç'është psikologu. Po ashtu edhe ke shërbimi i ilaçeve. Që merr ilaçe, merr qetësues. Po këto 6 muaj që ka marrë këto ilaçe japin zemrën. Japin veshkat, japin mërqin. Deri më tani, shërbimi psikologut është ofruar vetëm në spitale dhe qendra të shëndetit mendor. Ata që mund të kenë nevojë tashmë do ta gjejnë psikologun në qendrën shëndetësore, çdo ditë të javës dhe pa pagesë.